Dy ditë më parë, ish-kryeministri Berisha bëri një deklaratë të fortë duke u shprehur se ish-zyrtari i lartë i FBI-së, Charles McGonigal, ka qenë në SPAK dhe ka takuar disa prokurorë të rëndësishëm me qëllim për ta arrestuar atë. Pespyetje.al pas deklaratës së ish-kryeministrit kontaktoi drejtuesin aktual zotin Dumani dhe ish-drejtuesin e SPAK-ut zotin Arben Kraja për t'i pyetur nëse e kanë takuar ish-zyrtarin e lartë të FBI-së. Drejtuesi aktual i SPAK u shpreh se nuk e ka takuar asnjëherë ish-zyrtarin e FBI-së. Jam i fokusuar maksimalisht tek detyra. Nuk e kam takuar asnjëherë Charles McGonigal, tha zoti Dumani. Edhe zoti Kraja, që mbylli në dhjetor të vitit të kaluar mandatin 3-vjeçar në krye të SPAK-ut, u shpreh se nuk e ka takuar dhe Charles McGonigal nuk ka qenë asnjëherë në godinën e prokurorisë së posaçme. Nuk e kam takuar asnjëherë këtë person dhe përsa kam qenë drejtues, nuk ka patur asnjë takim të tij në SPAK me prokuror të SPAK-ut, tha ai.